Asa është të tërgu. Ka gjashtë të herë që hapim, edhe ka dy e në ditë. Bravo bashkia, mirësi e madhe. Kjo është hapje rrugët kjo selën bura. Dhe në 3 metrë burë në qafë. Bravo të në marina atje për këtë popull. Dhe me burë matë letë kem panej dhe në 3 muaj blokum. Bravo, bashkia, malësi e madhe. Kushtet shtira për ashi e borë. Në të punua. Që jem afer bishkët nam të në dhe njesër mund bjën prapi metrë borëve shpi nga lumë zotit dy kraft. Në në rujë.